Do të flasim për zonjat shqiptare në New York. Është ky libër që un kam tashmë në duar, më në fund është botuar, sigurisht pas një përpjekjeje të vazhdueshme dhe një pune të pandalshme, duhet thënë, nga Albania Excellence. Un kam kënaqësinë të kem një mikesh, por edhe drejtuese në Albania Excellence, Flora Nikolla është me mua. Mirë se erdhe Flora. Mirëmëngjes Stella, mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe. U riktheva tek emisioni jota që këndshëm, ytja që këndshëm, edhe sigurisht kemi shumë për treguar sot. Natyrisht, sari që vjen ke risi. Aty ku e kemi lënë normalisht, por që... Ne kemi folur për faktin që ishe në një proces pune, por zonjat shqiptare në New York është folur shumë në fakt për këtë projekt i cili ka evidentuar tashmë konkretë, është dokumentuar rastet e suksesit, sepse ky është qëllimi i Albania Excellence, të identifikojë shqiptarët që vërtet ja kanë dalë mban, sepse kanë vlejtur, por kanë gjetur dhe rrugën, le temi, për të treguar vlerat e tyre. Por dhe një përpjekje e madhe e jotja për ti evidentuar rastet, më pas për nëjësia në një dokument konkret. Exact. Êshtë një rrugë e gjatë, normalisht që është bërë, ka rreth 2 vjetë që ka nisur, sigurisht gazetari gjithmonë është në kërkim, gazetari gjithmonë në lumton, punon në gjegjen e ti dhe sigurisht vjen një moment që reflektohet pikërisht në një proces pune ose në një vepër konkrete. Dhe sigurisht edhe zonjat shqiptare në New York nuk lindi pa pritur. Domethënë kishte një brenda vetesime ndodhte një proces, ndoshta edhe që kishte të bënte me çka unë shikoja, vrojtoja, njihja sa herë që shkoja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Paralel me këtë gjë, me këtë proces krijues që ndodh çdo gazetari edhe atyre që normalisht në gazetaria kalojnë në letërsi, ndodhte edhe procesi i rritjes së Albanian Excellence në fizionominë e saj. Dhe paralelisht me këtë, ne si board dhe si të gjithë stafi drejtues si punojmë, na lindi ideja që kishte ardhur koha që edhe gruas shqiptare ti kushtohesh e vëmendje. Ti jepeshe dimensioni i saj në këtë mori... Pra një dedikim i plot kundrejt vetëm gruas për këtë rast. Dhe u bashkuan, qytetërisht u bashkuan të dyja këto rrugë, si të thuash. Dhe më thënë, platforma e gruas ekselensës shqiptare që ne përvijuam me këtë proces krijues, me këtë laborator krijues që ndodhte të kun, sa herë shkoja në New York, njëja personaje, shikoja integrimin e tyre, dignitetin profesional, suksesin e tyre, dhe sigurisht të dyja këto u puqën, dhe një ditë papritur, unë mora motrën time dhe thash, Zana, unë do të them titullin e librit, më kështë e filluar, titullohet Zonjat Shqiptare në New York. Në fakt, ngjelli sepse nuk ishte një term, se tu ashtë i përdorur deri më sot, por që ja ku jemi sot, dhe unë kam kënaqësinë që... E konkludove, pra një mision i quar me sukses deri në fund. Kam kënaqësinë që librin e parë, jo më kotë... Për herë të parë, ka mu në duar, ja ka një. Se dhe Stella është një mika shumë e mirë, Albanian Excellence, ka bashkëpunuar me ne, në kam bështetur dhe... Me shumë kënaqësi në fakt, sepse... Sigurisht, unë dua që e gjithë kjo grup miqë, që ka një emër normalisht të madhë, që duhet të përfaqësojmë që të gjithë, është mirë të përfaqësohet dhe të ketë brënda vetës ata njërës që e duan dhe janë dashamirës. Ti Stella je një nga ato dhe unë të falenderoj. Po, është kënaqësi. Falenderoj. Edhe biles po diskutojmë edhe pak më parë do ishte shumë mirë sikur ishte edhe në New York, por ja që kushtet janë të kufizuara, buxhetet janë të kufizuara, largësia është e madhe, por ndoshta pse jo? Ky projekt. Ky është një rrugëtim. Apo jo, që do të vazhdojë. Do nis në New York dhe sigurisht që do ketë vijëmsinë e tij. Dhe pse jo, edhe ndoshta mund të jemi prapë së bashku. Do të jemi, pse mos kemi. Të kaluar tek historitë e suksesit të vitit 2015. Pra duket se i tërë viti është i angazhuar, nuk mund të themi se përfundon vetëm me faktin që aktivitetet ja, unë po bëj edhe një prezentim në kameran, këtu në krah për të parë disa nga personazhet, natyrisht janë të shumta faqet që i dedikohen disa prej këtyre femrave në profesione nga më të ndryshmet, nga profesionet e artit, por jo vetëm natyrisht edhe profesione të cilat ka një lloj potenciali, po. Unë do të dëshira të thaj që i gjithë ky projekt me 7000 kilometra via aerore largësi, është zhvilluar në kujdesin personal dhe në patronazhin e presidentit të Republikës, cilin unë dua ta falenderoj publikisht nga studioja juaj. Ishte një takim që pata me zotin Ishani në qershor të vitit të kaluar, e mirëpriti dhe sigurisht ishte dashamirës pra për të realizuar. Dhe sigurisht libri hapet
Zotin Ishani. Ja, do të mund të shohim. Dhe është kënaqësi madhe që në metropolën e botës, në ditët e zhvillimit të sesioneve të në organizatën e kombeve të bashkuar, sesionit të vjeshtës, ku ndodhet presidenti i Republikës, ne ta kemi atë natë, natën e madhe gala në 24 shtator. Do të jetë atje. Kjo është e parë që them, ka konfirmuar pjesëmarrjen e tij së bashku me zonjën e tij. Dhe kjo është një vërtet një është vërtet një ngjarje sepse merr një dimension tjetër prezenca e Zotit Nishani atje, prezenca e zonjës së parë. Dhe sigurisht është një augur i mirë për atë çka ne duam të firmëzojmë në New York. Domethënë, ky libër, përveç se promovohet me një mbrëmje gala në Broadway, në Symphony Space, një sallë vërtet shumë të njohur, ku kanë interpretuar dhe organizuar shumë aktivitete të nivelit botëror, pikërisht në këtë sken, ka kuptim dhe kjo pjesë, që zonjat shqiptare të New Yorkut, të cilat i përkasin Kosovës, Shqipërisë, Malit të Zi, Maqedonisë, do të hypin në këtë sken, dhe do të nderohen, e sigurisht, edhe nga, do të përshëndeten dhe nga Presidenti i Republikës si simbol i kombit. Por përveç kësaj është dhe firmëzimi i një memorandumi cili ka shumë rëndësi që nënshkruhet për grua në New York, për imazhin e gruas së shekullit të 21, cili është, si thua, pasqyra ose jeta që ne bëjmë dhe çfarë duhet të rregullojmë në këtë jetën frenetike që ne kemi hyrë në shekullin e 21. Konsiderohet shekulli 21 si shekulli gruas. Gruaja është imazh, gruaja është potencë, gruaja është fuqi, gruaja është familje, gruaja rrit fëmijët, por cilat janë raportet që duhet të krijojmë ne në këtë ambient të ri të cilin na ofron shekulli 21. Pikërisht duke konsideruar shumë të rëndësishme këtë ballafaqim grua dhe imazh dhe grua dhe shekull të cilin ne jetojmë, pikërisht Elbenin Excellence ka hartuar këtë memorandum i cili do të nënshkruhet, do të filloj rrugëtimin e ti në New York në 24 shtator, dhe pas kësaj në të gjitha vëndet të tuash ku jetojnë gra shqiptare, ashtu së kundur edhe në Shqipëri, ky do të nënshkruhet, dhe ka disa pika të cilat normalisht nuk duat të zbuloj. Por të regon që një farë mënyrë do të ketë përhapje nga New Yorku, do të firmëzohet dhe sigurisht do të përfundoj për sëri në Tiran me firmat e grave të njohura shqiptare, por brënda e Shqipëris dhe sigurisht ja Shqipëris. E qëfar kërkojmë ne dhe do të ketë disa pika surprizë. Që nga duhet të zbulojmë herë të tjera, kur të jemi në intervjisë. Ndërko, duke referuar këti libri, sa personaje janë këtu, të cilave profesioni i përkasin, qëfar ka të veçantë ato që i përzjole për qënë pjesë e këti libri? Unë do të besoj se do të ketë dhe shumë zonjët të tjera. Sigurisht ishte një punë shumë e madhe, cila në fillim patim pështetjen e njerëzve të cilët u njihja në New York, të cilët ju bashkuan, se të thuash, vullnetarisht për të prezantuar kandidate të cilët ato mendonin që mund të ishin pjesë e këtij libri, dhe sigurisht edhe njerëz si për shembull Kozeta Zylo, një gazetare e njohur që ka ardhur në emisionin, dhe kur unë e prezantova Kozetës, ishte shumë dakord dhe u bashkua. Duke qenë se ishte edhe më në kontakt apo jo, Flora? Prezantuar dhe ajo disa zonja. Shumë dimes të madhe ka dhënë artisti shqiptar në New York, Andi Zgjoni, që është kryetari i bordit të Elbenin Excellence, e cili koordinon të gjatë gjithë këtë periudhe, të gjithë punën që kishim ne midis Shqipërisë edhe New Yorku, dhe zonja që filluan dal nga dal të hyni në këtë proces, e cili sigurisht kishe kriteret e veta për të hyrë, janë zonja të cilët i përkasin avokatis, ka avokatën tërkomtare, ka mjeke, ka shumë pedagoge, arsimtare, artiste, do me thonë, janë të gjitha zhandret që përbëjnë ato që ne quajmë jetë sot, të cilët janë brënda këti libri. Ka histori shumë të vërteta, histori të rënditse, histori të bukura, histori drithëruese, do të thoja unë, që tregojnë hapas hapi se si zonjat shqiptare kanë arritur të hynë në procesin e integrimit të ati zhvillimi e të madhë që quhet Amerikë, dhe të gjitha kushtet. Ka kanë kaluar një kalvar, pavarësisht aftësisë së tyre për të mbritur aty. Sigurisht, për shkollaj, dhe më thënë që aty ka edhe drejtoresha në shkollat amerikane,
Ka mjeke që normalisht kurojnë dhe mjekojnë Amerikanë të gjitha ngjyrave dhe zotëve që... Kasa, në fakt, të tek... Ka histori vërtet të që po t'i lexosh edhe mund të jenë subjekte të filmash dhe pse jo edhe romanesh. Kështu që unë jam e gëzuar dhe lumtur do më thënë që normalisht a i është sot një almanak i vlerave të grave shqiptare atje, po sigurisht që nuk e konsideroj absolute këtë libër, sepse mendoj që ka edhe shumë shqiptarë të tjera të cilat vërtet mund të ishin pjesë e këtë libri, por dhe për arsye të tjera, ka dhe shumë zonja të cilat janë shumë të kuadratuara në jetën e tyre dhe ndoshta nuk duan të bëhen publike edhe në faqet e librit. Kjo është një zgjidhje personale e tyre, të cilën nuk mund ta. Sa doja të pyesja për këtë pikë, zonjat që janë këtu kanë qenë më herë dëshamirëse apo ju është dashur të bëni një punë bindse edhe për të ofruar le të themi nga karriera e tyre për ju? Po, Bordi ka bërë një sigurisht një letër që është dërguar zonjave, është një letër prezantuese. Domethënë ne tregonim aty hap pas hapi se çfarë ishte ky projekt, çfarë kërkonin dhe njëkohësisht kërkonin për e tyre disa pika që përbën ato që quen kriteret për të qënë pjesë e projekti. Dhe sigurisht shumë për e tyre kanë këthyër, kanë dënë përgjigje pozitive dhe ja ku janë në librin që ju keni në duar. Dhe në fakt po sho të gjitha dimensioneve, stomatologe, mjeke, punojse në bank, modele, dizenjuese, kontabiliste, gjithçka nga të gjitha profesione. Dhe shumica atyre janë drejtu për shumë da Santila, që përse kemi vendosur profesionin, është drejtoresh në Panasonic, dhe nuk është pak ti është drejtoresh të kontrolosh gjithë, kontrolojnë portofolet e firmave shumë të rëndësishme botërora aty. Kemi Ermonila Jahon, kemi zëjën Mariana Eske, cila njëhet në Komitetin Shqiptar që në fillimet e organizimit të bukurisë shqiptare, të sfilatave, ndryshme të sfilatave, pjesëtore shumë e njohur, por që ajo vazhdojnë, do më të njëtën e saj në New York, në dimensionet të tjera në botën e pikturës. Kemi punoj se sociale, Eva Agollin, se po mundohem të shpetoj edhe të kujtoj se cilën prej tyre, naturisht janë edhe vajzat të reja, të cilat edhe pse në një moshë të re, ku pretendohet se ende mund t'je në fazën e luftës, sërish të regohet që ja ka ndalë në banë. Êshtë zonë që do t'aj gjesh Ana, është shqiptare Macedonisë, e Shkupit. Historia saj vërtet mua më ka vënë mendime. Nuk di ku të ndalësh këtu, Flora. Edhe fotot ka shbukra, ka shprezbënë. Ana ka një histori të jashtë zakonshme që të tregon forcën që duhet të kemi ne dhe besimin që duhet të kemi ne për të realizuar dhe për të ecur për para. Edhe arriti në New York në kushte shumë të vështira për një femër, ishte shtatzan, arriti të përballoj shumë vështirësi të kushtëzuara nga bashkëshorti saj, më të regon në intervjës e si u mundua të shkëputej nga jeta që ishte kushtëzuar të bënte, së bashkë me vajzën e saj, të cilës gjithmonë që kërë kishte në barkë, i thoshte që ne të dyja do të arim pa tjetër që të jemi të lumtura, do kemi një shtëpi shumë të bukur, dhe besimi që ajo kishte se duke... Që i dhe u shenë të vetës. Duke qënë, ne edhim shumë mirë që shqiptarët e Shkupit janë shumë të... përpunuat shumë të mirë të argjëndit, duke mos pasur edhe në New York të gjitha ato gjëra se cilët që mësuar të kishte në shpinë e saj për të punuar argjëndin, Ana arriti të kryoj një biznesin e saj me gurat e jo të qmuar, por që kanë fuqi, dhe të regon në intervjise si ajo rrinte me orë të tëra në Central Park, në New York, në dimër, dhe të shikoja duar se si përbëshin të kuqe të verë dhe e shire të gjitha ngjyra dhe rria 12 orë pa levizur, vetëm që t'je se të fillon të ullë biznesi saj, sot ka një biznes shumë të sukseshëm, ka një shpi shumë të bukur, ka një bashkëshort shumë të mirë, ka një vajzë, këtë vajzën që të tregova në fillim që një i konfidonte, i besonte që ata vërtet do të arrinin. Ishte forca e saj në një farë mënyrë. Ajo është martuar, Ana ka dy mbesa shumë të bukura, dhe gjitha kjo të mund është një happy end në fakt duket, por ka brënda një fabul shumë të madhe dhe shumë duhet të kemi të gjithë parasysh, dhe më dhe besimi që kishte ajo të këvetja dhe të këpune e saj ndërshme, arriti që ajo të këzonte dhe të kishte të gjitha gjitha. Të janë histori
histori njerëzore në fund njerëzore që ne duhet në këtë jetën frenetike që bëjmë, që duket sikur nuk ka mosh, që duket sikur nuk ka histori, që duket sikur nuk ka dashuri, që duket sikur çdo gjë është dhënë pas disa kushteve të pakushtëzuara, them që këto histori na bëjnë mirë. Patjetër që na bëjnë mirë, dhe aq më tepër kur ende sot të kësaj dite, për shembull New York, Amerika janë një aspirat për një pjesë të madhe të shqiptarëve, apo jo? Edhe të gjithë aspirojnë në një farë mënyrë, edhe pse u duket një terren ende i pamundur për të arritur, për të jetuar brenda rregullave, brenda normave, për t'ia dalë në profesionin tënd. Të gjithë themi që të shkosh në Amerikë do të duhet të devijosh, le të themi, nga ajo që ti je mësuar të bësh në vendin tënd për të realizuar të kundërtën, por këto raste demonstrojnë faktin se nuk mund të jetë kështu. Ndoshta mund të ketë një kalvar peripecish, por në fund mund të dilet me shumë sukses. Megjithatë, po shoh që drejt faqeve të fundit ka rezervuar edhe hapësirë për artistet, apo jo? Undala tek Merita Halili. Merita është edhe vërtet jashtëzakonshme. Nuk mund të mbete jashtë, apo jo? Sigurisht. Merita është jashtëzakonshme dhe unë kam pasur fatin të takoj Meritën në disa momente duke pasur duke parë dhe përballin që ajo ka me komunitetin shqiptar atje. Është e mirëpritur në çdo moment, e duan jashtë masës dhe kjo është meritë sigurisht e Meritës, edhe shpirtit të saj të madh. E dashurisë ajo je për njerëzit, me shpirt edhe sigurisht nëpërmjet këngës që ajo transmeton. Kështu që unë kam kënaqësi që Merita është pjesë e librit, ka qenë pjesë e bordit, e ka pranuar me kënaqësi, por sigurisht impenjimet të gjitha janë zhvilluar, mendon ka qenë kur të mbaroi ky projekt, dhe sigurisht unë të shkruaj, edhe ishte shumë e bukur që kur unë zgjohesha në mëngjes, flisja me anën tjetër të oqeanit që ishte gati për gjumë. Po, e vërtet. Dhe unë i thoja natën e mirë, ato më thoshin mirë mëngjes. Dhe dita fillon të kështu. Pra të është dashur të bësh sakrifica. Dita fillon të në 5:30 të mëngjesit dhe fillonim komunikonim, për shumë fotografit janë realizuar nga Anjola Tora. Dhe sigurisht unë flisja në mëngjes, Anjola ishte për të shkuar në gjumë, unë zjoja në mëngjes, komunikonim do më thënë se çfarë do të bënim gjatë ditës. Kurse me andisin ishim, kemi qenë në komunikim të përhershëm, në çdo moment, gjatë ditës dhe gjatë natës, sa po të binte telefoni se zile që lajmëronte për një mesazh ose diçka, sepse duheshte një koordinim që të ishte i barabart, pavarësisht se kilometrat ishin shumë të mëdha. Edhe orët pa ashtu ishin shumë të mëdha. Më bën përshtypje edhe rasti i një tjetër zonje, mjeke, Humanizmi pa kushte i doktore Shpresa Gjakli. E jashtë zakonshme. E cila është aktive në kauzën në ndim të fëmijëve autik, ku mota e punës së saj është të bashkuar për autizëm. Pra, shqiptarët të cilët japin edhe nga mirësia, përveç profesionalizmit të tyre, një tjetër forcë e brendshme. Një super zonjë dhe në pamje, në fakt që të bën përshtypje. Doktore Gjakli e ka intervistën shumë njerëzore, e ka shumë të vërtetë, sepse normalisht për të tilla gjëra siç e kundër e thash dhe më parë kemi nevojë. Doktori Gjakli tregon aty se si u përballa ajo me jetën në New York, se nuk është e lehtë. Do na tregon pas një lloj komplekse, që humbiste rrugën, pyeste nëpër benzinaja ku është rruga, se si kishte probleme me gjuhën angleze, domethënë të gjitha këto ajo i tregon dhe sigurisht dhimbja më e madhe jetës së saj ishte kur djali i saj u kuptua që ishte autik. Dhe dhimbja më e madhe sa ishte kur ajo nuk dinte fare nga autizmi, sepse ishin vitet 70 që akoma nuk ishte sensibilizuar për këtë term. Dhe pikërisht ajo filloi me këmbgulën e saj, me dashurinë, me vullnetin e nënës, të kuptoi se ç'është autizmi dhe njëkohësisht, përveç se ta kuptonte këtë autizëm, ta bënte kauzat, se kjo është e rëndësishme. Dhe ajo nuk është e lehtë të kesh një fëmijë autik, domethënë të punosh për këtë, ajo e ndau dhe me fëmijët e tjerë. Krijoi qendrën e autizmit në Prishtinë, në Malë të Zi, në Ulqin, domethënë e ka bërë të... U kthyen në motiv jetën për të shërbyer të gjitha atyre që kishin nevojë. Doktor Gjakli është, unë kam kënaqësi që kam njohur, kam kënaqësi që kam shku, që më ka pritur në shtëpinë e saj, që si thua më ka shërbyer, në sensin më ka shtruar për të ngrën diçka bash dhe ishte shumë kënaqësi thjeshtësia e saj, qetësia e saj. Një super zonjë, thash, në pamje. E jashtëzakonshme. Dhe fundi i librit, natyrisht, sepse janë të shumta rastet, dhe natyrisht që duhet t'i lexoni, t'i përjetoni këtë histori, edhe të reflektoni në fund, sepse janë histori njerëzore reale të femrave shqiptare, është Anita Bitri, homazhi i bërë për të. Është vërtet,
është emocionuese që ajo nuk është, por do të jetë bashkë me ne atë natë. Do të jetë një natë në të cilën në videoll do të shfaqen hap pas hapi të gjithë personazhet, shkurtimisht duke treguar për ta, dhe sigurisht do të jepet edhe trofeu i Albanian Excellence, sigurisht një trofe modest, nuk po flasim se është një trofe jashtëzakonshëm, por që emri është i madh edhe misioni që ka Albanian Excellence është i madh. Është i madh misioni sepse në këtë, siç e thash më parë, në jetë frenetike, ka shumë rëndësi të kemi pak dashuri për njëri tjetrin, të mos kemi as mos mirënjohje, as kufizime në botë kuptimet tona, por të jemi bashkë, sepse nuk mund të paragjykojmë ne shqiptarët që kanë ikur, ose ta paragjykojmë ne shqiptarët, ne shqiptarëve që kemi mbetur këtu. Nëse ndodh ky bashkim midis dy botëve që janë të ndryshme, pa dashur që të jenë të ndryshme, Shqipëria them do të jetë pak më ndryshe. Dhe në fakt është një mision i ti ky, apo jo, Flora? Po tani më është bërë mision, sigurisht. Dashmë nesër do të duhet udhëtosh, apo jo? Po nesër për në Amerikë. Edhe pak ditë më pas kanë ngelur, po themi, deri në mbrëmjen gala, sepse do të jetë një mbrëmje e kësaj natyre, apo jo? Do të jetë një mbrëmje gala, ku do të shtrohet tapeti i kuq, do të thonë zonja do të kalojnë në tapetin e kuq, sigurisht të gjitha do bëhen fotografitë në posterin e aktivitetit, do të firboset me emocion sigurisht memorandumi, edhe pastaj do të kalohet në mbrëmjen gala, do të përshëndetet nga presidenti i Republikës, do të nderohet presidenti i Republikës nga Albanian Excellence dhe pastaj sigurisht është edhe një mbrëmje e bukur sepse të gjithë ndoshta nuk u ka rastisur që të gjitha shqiptarët e suksesshme të blidhen së bashku apo jo. Në një mbrëmje të dedikuar edhe për të shkëmbyer eksperjenca dhe për të njohur me njëra tjetrën, unë besoj, jo të gjitha njihen me njëra tjetrën. Sigurisht, bëhet një bashkim aty në New York ka një grupim personazhe që gjithmonë janë të aktivizuara në jetën, në komunitet, në aktivitetet. Ka një grup personazhe të cilat janë munduar me shumë durim që të jenë pjesë e librit, që të integrohen në komunitet. Sepse kanë vepruar kështu individualisht. Po, të mos krijohet një, si thua, një ndarje midis një pale që është shumë aktive dhe pjesa tjetër që vlen shumë që të jetë aktive, por që qëndron më e tërhequr. Kështu që kjo gjë do të ndikojë edhe pikërisht te kjo. Edhe në vazhdimsi të organizimit aktivitete të tjera. Ka shumë rëndësi pjesa, për shembull, që ne Albanian Excellence tashmë ka degën e saj në New York, me të gjitha procedurat ligjore, neve kemi degën e drejtuar nga Zoti Andi Zgjone. Do të thonë, nuk e lënë gjërat në pritshmëri ose në hije, por është vepruar. Edhe unë duhet falenderoja shumë edhe Zotin Adem Belliu, i cili ka televizionin më të vjetër, prej 17 vjetësh në New York, kultura shqiptare, e cili do të regjistroj të gjithë të mbrëmje gala, dhe pse jo, nëse ne arrim që vërtet do të jetë një niveli shumë të mirë, besoj, të ta transmetojmë në një nga televizionet shqiptare këtu. Do të thotë një super event që më është bërë në më kushte shumë të vështira, në kushte financiare modestisht shumë të vështira, dhe një projekt do të thoja pa rezerva i paragjykuar, por që nëse ke atë besimin që tregova jo më kot për që kishte edhe Ana, nëse ke dëshirën, ke pasionin. Është ajo dëshira e madhe për ta çuar deri në fund. Ke idealizmin, sigurisht që çdo gjë. Paragjykuar pse? Apo nga që duket se do bëhet në New York, se të vi Tirana, ne jemi këtu. A mundësitë janë shumë të mëdha. Të cilat janë të natyrshme. Tirana gjithmonë sa duket është vizatruse, kështu që do vizatrohej sërish. Te këtu është qendra. Natyrisht edhe nga këtu ka nisur, le të themi, apo jo. E gjithë kjo nisëm. Në përgjithësi gjëra. E pra, në përgjithësi. Duam apo zonësh metropoli, kështu që gjërat nisin nga këtu marrin jetë, por e rëndësishme është që përçohen edhe më tej duke kaluar kufi, tashmë oqeane, atje ku në fakt një pjesë e madhe e shqiptarëve jetojnë, por kanë arritur edhe të evidentohen dhe t'jenë njërë sukses shumë dhe personalitetet të respektuar, duhet thënë edhe nga vetë Amerikanët. Kështu që një punë shumë të bukur, edhe pse me shumë mundim nga Flora dhe i gjithë stafi saj, por unë uroj që edhe mbrëmje datës 24 të lë një shie, ashtu si të gjitha mbrëmje të Albanian Excellence, ku natyrshëm lë një loj e hone edhe më pas, sepse është vetëm fillimi i një rrugtimi. Duam ta quajmë kështu. Nuk është një vendiment i cili do të ndodhë kësaj herë dhe gjithçka mbyllet këtu. Absolutisht. Por përkundrazi, është një derë që hapet për të vazhduar më tej. Flora, shumë suksese dhe faleminderit që ishe këtu 24 orë para se të hikësh. Si gjithmonë. Vite ty më jep bekime dhe unë hiki. Dhe ti nisesh në mënyrë të menjëhershme. Shkëputemi dhe në miqtë dashur, shkojmë në hapësirën tonë publicitare, sigurisht pak muzikë. Do të kemi një sërte shumë interesante, i prezantojmë pas pak.